e ka një limit edhe zhvillimi inteligencës artificiale. E, ka edhe disa, po themi, diskutime morale lidhur me dheri ku duhet shkoj inteligencës artificiale. Duhet të ketë pavarësi për të vepruar, apo kur ka pavarësi për të vepruar, bëhet e rezikshme. E, cilat e në disa nga rezishet që vinë nga inteligencës artificiale? E, kjo, është, kjo është një pyte... Se shumë... gjithmonë, kemi parë gjithë shumë filma me robot që robotët bënd pavaru pa, nga njeri, o dhe nuk ju bindën më. E kuptoj. A, a, a mund të shkojmë drejt kësaj bote? Atërë duhet të ndajmë se qëpar është film dhe qëpar është prej vërteti dhe ajo që pretendonin nga pytja juaj është problem aktualisht. Sepse ajo që ju thoni është që a ka një supervizor inteligencë artificialet në qëpar pëmson, apo nuk ka një supervizor nga ajo që pëmson. Apo kur mëson shumë më shumë se që nuk ka më nevoj për supervizorin? Kjo është një... një apo shumë... përsa ko ka një buton mund të fiket, është e sigurt. Po, mund të ishte priza se edhe ato nuk e di <laughs> më, po. Pra, problemi është shfaqur nga entuziazmi me inteligjencën artificiale, që në fazën në një fazë, njerëzit nuk ishin shumë entuziastë që kjo inteligjencë apo si dege informatikës do arrinë diku, por kër u arrit një loj niveli, ku makina arritit të vetë korrigjoj vetën, dhe të vetë mësonte, dhe të logarisi e, rezurset që ka nevoj, dhe që mund të bëjë në rethana që është, që në termin anglisht që këtë machine learning, pra vetë mësimi aktiv i, i makinës, deri në këtë pik, ishte okej okay, që ti të mendoje që inteligencë artificiale nuk do përparon të shumë. Por në basë u kalua kjo pikë, që tani po shfrydzojët rëndë nga gjitha kompanit, pra uh, software i vetë mëson dhe vetë korrigjon veten, duke observuar, duke ndërvepruar, duke marrë veprime, duke mbledhur rezultate. Dhe vetë vet kodohet ve ndërkohë? Absolutisht po. Vetë kodohet vet, software. Vetë korrigjohet. Tani problemi është që ky vetë korrigjimi është i supervizuar nga njerëzit apo jo? Dhe besoj që kompanitë të mëdha i kanë të dyja to departamente do ndarë nga njëri tjetri dhe observojnë inteligjencën artificiale edhe të supervizuar, edhe të pa supervizuar duke parë se çfarë bën vetë. Cilat janë rezicet që mund të vinë nga inteligenca artificiale e pasupervizuar, supervizuar, Gjerant? Inteligenca, apo ajo që më ndoj unë e para që më shkonë mua në tani është do bëhet vetë dëmbele njërë, se do, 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 do heqë i pun nga vetja edhe do gjejmë njëra sa më të thjeshta për të, për të kryer gjërat, por që rezicet tjera për staj nuk besoj se do jenë varet të me qëfar lidhet edhe varet se qëfar aksesi dhe rezurës do ketë por që vendimarja e inteligencës artificiale automatikisht do jetë e orientuar pro njerëzimit dhe do jetë e orientuar edhe në daj eficiencës relative në bastë të objekteve që ajo do ketë në manajim. Mm -hmm.